Наше свишло му ночете, рече ве трябва пак ме чивнавце. Но кришко, еко нофте не ми е. Ти се още проблем. Окей. Пошендетие, а и не льо? Пошендетие. А при шпу не муш плят ме нафте? Би цела okay. Пак от пара. Окей. Okay. Што, мир е? Ако балцаш, по. Ча буе ти? Ала, ако джуаш, што? Чушка льо, ако што? Мир, мир, ти. Мир, олай, сот, мир. А по льодаш? Кет ка пак, што кет мерене. Ти? Allah, me tri nëjsa? Ti shkit me gjitra. Vëq vetëri, ja? Vetëri, po. Super. Ti qa ko bëna, qa bëna? Loj, sen, heq, sot i më zhuvon, as kjerën se në kom lo, po mirë që... Po, që kena ato lorin të rëtë më trulli. Vetë po ke orë e kjerë i palo, kështë e po mirë mështë një me lorin, se pas ka dhe ato lorin. Po, në heq, lesh të këshim në kraj krypte dhe... Ta në zbrazëm prit. Qishtë? Najsan? Olaj, ku që kejt njerë me djetra. Ka të najsan të rria, po? Olaj, sen, unë vetë i rritë shtu i mbo, dhe në sigur të si vena, sa më shumë vjetë, po. Dhe të përshkaj tu. Vera, aq e vjetër, aq ma e mirë. Sigur të? A po zbrit, a pritë dhe në të shkejt taloj, sa ora se? E pa një shumë të mirë, Vera. Nuk kam të qef me do në fem në kjerën, pa lo. E, më falë, se të nga është në me prit pak, po pak të avë. Nuk është problem, po pak. A, po hinë atësë me omëllëcu pak, se po është e në shqitore. Okej. Okay. Qa bojnë ti? Që shi? Kalajnë një shto. Ti? Apo lodash? Kalajnë qeve, po kalajnë shto. Kalajnë. A, po omëllëzujnë pak ma si me vetë ta me lëdhe, ne? Me omëllëzujnë pak ma shumë, me të pru pak me omëllëzujnë. Qëfarë po dhe? Okay. Me të qëkollat, jam edhe kështu qëkollat, po di. Oke, okay. Double qëkollat. A i në ljotë, si jene? Ja, ja. Qa bunë atë? Kisë edhe? Jo, s'ko ne bëja, s'ko ne bëja. Si po i në këtu, pe hoj në drejkë, masë i jimë, të rëtë të petrol. Ku ka vendi bukur? Qa t'ja ne kam bo vendin, pronori? Pa i sena, me qenë qep në vendin. E vendin? Po, shumë bukur. A, pronori? Që përdo që këllohë në qëtë dhe dhe në më në shmuaj, zëj. Falimderit. Respekt për gjinin e butë, se edu shumë gjinin e butë. E ta është mujë me vazhdu ka dojë. A bëme cila kohë në arcyja që më ka vequ për i djeme tjerë, atën që këtë desh me dojë mu. E ki pak një karakter tjetër prej aty në djeme tjerë. Okej. Edhe e folë gjithëherë ata qka është, edhe stutësh apo preke dikush a jo, kjo është arsia. Ok, po mi e mi që pas i kuptu që të senë, se më ta bashkë, lejtë me kuptu, ku ke dhe ma zusë që komenua pjekë që syzë, se pas të nga qka me po qëtash. Tash pjekëja kam dollin të aki me Ardilina i Smallina, me Valinion. Jo, me Djolin i Mijgjës Ardilinës. Se vitën adin krejnë, e? Jo, më pëlqenë, kështu, se nuk kam kështu... A ma dhe këtri ka bukur? Na, me lamdu E, arsyet që kom pranua me do me ty o konë se në fond drejtë në këtë rejtë fizikisht mas shumë si pi këtë atë të qka janë. Se të edin që kom refuzua tjera në kom dollë, po me ty kom pas që me dollë që i pi atë nga femë, a dyqysh që i pak ma e modë dhe sionë edhe moj dyqysh me mësu pi tja, bëtë nëjse. Me ato s'kam që kam mëse, bëtë nëjse, dhe shumë i mësu. E unë s'kam kuash të edhin si tjera, ma shumë interes kam me një femën që më i mësu diçka pisoj. Ti Valenio A ma asone nuk jem mësu se me të mësu t'i... Jo, më keq kuptu, a dhe nuk t'i bëllqive si mu e mësu në e sena, po kuptan. Ti te, unë s'kam i mësu ato ma të reja. Po asone mun... s'kam ku me të mësu jo, t'i jo. Që je ma i ri. Nuk e po të unë ashtu, se nuk jem shumë ma i ri, a dhe nëse t'ke fundit vetë për mu janë vëqë një mua. A po kuptan, për e po t'a fjollin që për ti e, muj pa hirë me mësu t'i qka, po kuptan. E me do tjera, që ta i kom refuzu se... Më ka duk që
s'po di që me thonë, dhe s'më kanë tërhekë sikur të jadin fizikisht, edhe s'më ka duke që kemi në farkimi, edhe në që mësumë, se kur gjopi të në me një fjallë, se në ka kjerë shkolla, edhe në kena dollë që jene pëlqyja, po kuptam? Po, s'm ke shkuptuar fillim duke ta. Asone nuk jam në shkolla, s'm jo, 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 s'ki ti qëkom sënë, jam i kalet, unë e balë, jam i mësum balë, kam në shkoll tjetë, sa të kozë shumë, e të shtëm. Tjetër, zi shka që apë nga ka uzonë? Pa ish, po ish, atë përngon të kështu, së të përngon tarë me me në do shërëtën me tu, me familjën e tina, apo ki qërë me tu edhe vetë, veç me burën, sënë jetë me familje, dhe? Me dy prendë dhe në lonë. Nëse onë e du, së më pengon pëse jeton me familje, asë pak së më pengon. Okej. Jem qasi tipi që së më pengon, kur të du dikan, së më pengon pëse e ka familje. Do më nësë, këpër këtë me tip ka të trejat që po kanë qeva, dhe veç me... Falinderit qëmë. Falinderit. Që po kanë qeva veç me burë, në adin, largë vjera, largë sena. Së këpër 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 Oke, shumë mirë. Të në pytje, ati përë? Pytje. Se dhe qëmë të vojë? Shumë përvojë. Pytje. Ty qatë pengon të një femon? Po, me kalëzu drejtë të femët ma shumë se më pengon kur t'jen ekstrem gjeloza dhe, se më pongë shtëme normal, nuk prish punë për një. Po një betë me tip aftë që këtë dalë qytetë ose dikon pa më prasy shkumë, me nej shok atë dikon, nuk kam qefë. Më mbo telefonë atë në shpesh, më kërësit pisojna, ku je që bojnë, ku je... A ma dhe një njëri që dojnë, edhe gjelozon. A më në regull, a më gjelozia ti, për të është smuj s'pas mënimi të ema, po kuptar se s'ko lidhe që nësh pa gjelozia, ja ta kësht. Nuk o lidhe që nësh pa gjelozia, ma gjelozia ti, për të menoj që, se di, shkatërën gjë gjë, se më më thirë një herë, më thirë 2-3 më bajbaja, vë dhe nuk o... Po, gjelozem, unë e gjelozem mas, apo kuptani, falimderit shumë. Falimderit. Unë jam tep, që shme thonë, unë nuk i blokoj femat kështu edhe në ilot lira, nuk i baj presion. Se nesa, i këtë foli mi kështu për vetën, po besi ka morë kua, kam të vërtetua live, ty personalisht, kime po edhe që më tipja. Nuk jam kështu gjelozat, jam kësi fanatik i keq, apo kuptani, jam gjithë shka me mas. E valin, jo për më të abu një pytje. Po, mërë dy. Ka një herë ato në emision pëse përshkunësh si pullat, që ka ki? Si pullat përshkunë? Po, atëm po kësen ka një herë kështo. E, fardisi. Pse? Jo, të ka do këty nështë, po ka një herë një spoloj me full. Jo, më ka drogë, po në pikon po. Spoloj me full ka një herë qatë shumë për botë zhu me modhe, po dhëtë njopë ka një herë pak ma shumë zërë për me morë fjallën. A ma i ki një sen të mi që i kur tëtë baloni bëllë mati në nërës? Në Kam qef me ngu, po ato po ko shumë, adhe që s'po ngojnë, po ko shumë zhurmë. Ty të pas ka dukë dhe më thonë që po kësi si pullë, po nuk më kësi si pullë. S'po ka dukë, po është të vërtit që i ke dukë, ka një herë që shumë. Jam tjep i leves shumë, po këptojnë leviti shumë, si ditën, si natën. Kam qef me leviti, vetë jam tjep i leves shumë. Dhe kështë të bukur po dukë është? Falinderit shumë. Ty shumë e bukur jetë. Falinderit. Është bukuria, dhe në po me fizika të rrheqë. Jo, nuk është se në parë bukuria, se... Të shumica po flasë, oke, po flasë për veti. Kur si e njërin nuk do të asë bukuria... Jo, s'po kuptan, që ku du me thonë, nëse dalë me ne qitë, nëse e shonë në rrugë, se të dykonë në qëtetë, pa më parë si shku... Se one nuk shonë peshë bukuria, nëse së është njëri. Në me ty jam, se një parë që mbjenë sytën e femën, më spore, po me fizika, kam ne farkimi e me ta, po kuptan, tani kam qef nëse që të dy kushte i presionë dhe një e tjetërët edhe me një pak ma shumë, po kuptan. E që ajo është, unë ty gona dhe ishte me të abo një pytje, nështë është pak provoku se, nështë nuk e valë që mërë ti, dhe ishte me të pytë sa konë lidha ju të maj shkurt me një djallë edhe sa konë maj gata. A nështë s'ki që më përgjigjë? Jo, s'po du më përgjigjë, po për të abo ju në ty të pytje, sa konë lidha ju të shkurta edhe gjata. Okej, po këshëre, lidha maj shkurt të konë 6 orë, lidha maj gata të konë 6 muja, për të 6 muja nuk më shkukër. Pse s'ku në shku, nuk e di, nuk e di, nuk më ka shku, dhe që shta më më ka arpunë, në ashtë i pak, dhe që ka më serjaz, si me pas atë në dalumë, atë bëna, që thujnë të grotë i djetra. Gjashtë e kam, në thonë, që kur të në gjashur, gëtë në gjashmu, në matë gëtë në kam. Për që ta jo morë këto më s'pa hira, vë dhe më po më zgotë pak më shumë, e më s'pëgjoj fotën e jetës, edhe me thy këtë farë tabuji, sënë edhe fillem e këmë cikë që këmë marë me thy tabuja aty, e që tabu temë, të që kanë tabu në vetë, ja po këptanë, me thy. Edhe në fillem e këtë cikë që i gani janë polqenë? Po, më kipë që i për fillimit vashëm të tjera.
Po të kalëzit drejtë, se më herë tash, më ka dukë që kam në farë kimi me ty, atëm kemi të qipak ma shumë se tjera. A ju që janë të qikatë qiesit të mire anketa, dhe në kam kur gjokë kondra, a bedin qysh, më kalëzit vëllë arsujim pëse kum refuzu njonin, a bedin qysh. A me kum bosë arsujit e mija, nuk kam që mu prej kasa të tërë, se sa më kur gjokë me të kanë, a më kum bosë dëshirë ma shumë me ty, atëm spore me ty me dalë, me paku, me tjeftu pak ma mirë, edhe me këshyre matematikat tërë, atë qysh po dalë. Matematikat, sa jena anë shkolla ku? A, ko zhe në shkolla e forte që kja. Po, a? A kimi jonë, pa. Një shumë. Që fa mënimi ki për mund të kështë të tjetër, nëjse? Alaj, njerë. A të kënë të rejkë, nëjse, pak ma shumë se tjerët, me ikon. A që far aspekte, ja. Se njerë është pak herët, a den. Okej. Se për para kanë tonë, e hanë një të skrype se një njërin, për ta shuarë një prokolicë edhe nuk e një. Se për ndrësho njerëzit shumë. E ma mirë është adin me këqyrë, se s'kam qef kur më gutë për diqka, diqë javash javash, jo shkoj sana. Për për qaj. A në që po qonë punën salon aty? Mirë, mirë, shumë mirë. Ti vesh me thoi, ja? Me kip shtu edhe me... Okej. Jo, vesh me thoi. Nëse do në jera, hajde në qete. Jo, moj me ta pru nonën e ditë konvënci se po qef, do me në gjyrat kuqe, adhe në ta bi pak se e kam nonën. Ndash kuqe, ndash qëfare du, shke në gjyrat i kemi. Si për da sene, ko që e kam nonën një skull, adhe në, se aja ko që vjetë, përdo ko që shumë e rejë, adhe në thërin ki go asoj, e ta bi, kësë me të mas bukurone pak ma shumë, si që është. Shto bukur po do kësh? Fajm dirë shumë, e vlerëse këtë fjallë. Unë të kalëzua më herë, unë jam pak si të, adin si punë e vene, se i kom një në adin qysh, unë i kom një për punën e vjetëve që kam folim, kam pëngu më shumë. Qikurim e herë, se për e me, ju që më thamë për vjetëve, mu janë veç numëra. A vë din qysh, se unë kom pas femë në ashtë shumë e mollë se ti, ka pas 45 vjetë, po këptojmë, e kom pas një doshë, 45 vjetë i ka pas, a më hato me marë, me qitë adin kanorë me 20 vjeqoret, 90% i ka mujtë. A po këptan qysh, me trëmë, o duke shumë e bukër, shumë e rejo duke, adin. Që ta thashtë e për ty edhe si vendë, dhe ty nuk e ditë e 50 këtë i banë, ma mërmeja që këmë u konë si për me, dhe fa për këptan. Duke shumë e reje, a vëllim, këmë ki kalëgjë mu për vetë të tua, nësë këmë besu. Këmë nuk që kim një ose dy diferencë. E, që shtë? E, sa vjeti ki valë një ose? Mi kja rrua, që kjo nuk ashe e mirë, së nese. Së për mi jetë që të në shqyto. Në 29. A që Ani dhe se së shumë dy. Jo, unë ka lëzua për mua, vjetë janë që numëra. Po, po, që ashtu është, ta më është. Unë e që ditë në me shqiptohë, me shqiptohë fanatika, adin që shkujnë javë, vjetë, vjetë që ka të në emision që u fullë. Adin aja është mas polë ofendim, nuk ka kulturë. E të nëse më nënë, nuk ka mi me shprej adin publik, se po të shqyrin publiku, adin. Veç pak, jo, nuk e kam unë e problem, se vjetë mija nuk i hupi. Se nuk i hupi vjetë e mi, ose diçka që kam mëna nuk i hupi. Që këkon arsye ma shumë që këm poshe me dojnë me ty si i shumë femë në caritës me një fjallë. Nuk të anim për menimit e tjerve. Jo, nuk jetoj, jo në për njerës tjerë, jetoj për vetë vetën të. Që jam ka pëllqy shumë, i atë në kodgjë open-minded, atë në i shumë nivelli, më ki pëllqy. E, qështë? Qështë, vala. Kohën e lirë, që apë banë? Po, i kohën e lirë, tash me thonë drejtë, po kam shumë këtë lirë, po që të kukurë, kam t'i mënë me ata shukë që këmë pasë ma më atës, se po më thujnë a kja arru, po më ngutë si nga pak, po më thonë ma nuk më prishë. Cilë? Ljullin, o më do këtë i ki shokë shumë të mirë, nëse zga boj edhe Bajramin. Po, edhe Bajrami në regullë është. Bajrami se këmë njëftë, e këmë njëftu në emision, po më ka dojë kogjën e farë djali mirë, dhe? Po, dhe mu më do këtë Bajrami shumë djali mirë, shumë i qetë. Përgjithsi ketë janë të mirë, apëtë në qyshtë. Po, po, normal, ketë janë mirë të mirë. Si nga shqiptohet që shimë, këmë para gjyku ka pak për një 3-4 vete aty, këmë para gjyku shumë. A më ka ndorë këtë tjetër. Në shërëm këtë vrejtë, nuk më posë e ma shumë replika adhë me ata. Po, po, se për mua që më thonë, a respekti është ma shumë se një show, adhë në televizion. Apëtë në, për mua e para respekt të në tjerat. Adhë nuk shyri, adhë asë më zonë gosht, adhë nëse i shot që e kam bën e ka bën. Qa si tip jam, nuk e din, ashe kjo a keq për mu, se dikë është ashtë të zënë. Apo kuptan, po në nuk jam ashtë. Që i kuptu shumë, sa ku mujtë me të fejtë? Monona, monona. Shumë mirë. Një s'ka njëherë blanë, ka pa, ka ma. Shqiptarë ma, po të. S'ka lidhje. Si shqiptarë. A për kërkon pak? Po, për. Me dorën temë, thash. Jo, vëtë. Me dorën temë. Sa japë? A një dëse, ma tjene. Merve. E, më së mba lukë. Takimi parë është të jadin dyqysh. Po me t'lip nëjse ma shumë? Me t'lip nëjse që ku m'lip takimit parë, atë që bënë t'je? Qka përshamu ma shumë? Nuk i t'lijet.
Ti me kun? Qka ma shumë? E kam e të ndinë së tjetë në ashtë, qa bënë ti? Ku për një subë bëk? Mere vesh. Po më nëra me kodë në full. Ma shumë më s'po dënë me ditë nej pare, adi qka. Ja, pare, pare, për të nga nuk lipi. S'kum lipi kur për të nga. Jo, ka si tipa. Ko, e vërtet, amon, s'kum lipi për veti kur, pare për të nga. Nëse kom bosë nej femën, që shme thoni gjysë milionera, dhe në më ka që vetë, apo kur thëmë, pa i thone eq. A kështu me lipë së një lipë, aj, ku morë, Allah, dhe më fanë dirë, të të zëtë, ja, shtu, me zërësa ku morë kërkujt, ku shka të eshë më nërëvo, fanë dirë qëmë, po s'ka posë nevoja, po këptanë, mishë nëse... Do është mi refuzu ato që ka ti kanë që femë? Jo, e në i kumë pranu, në i pare për në i femë që kumë posë për zemër, se është në ashtë pak ma shumë, a vëdhën se dikon që... A vë këptanë, se nuk kam qef, mi më pare, se mi jo pare dikojnë, që nesë mas nesë ma përmena, po këptanë. A pse këtojnë konë rrasë të trolla, se s'kom bosë nevoj korë në shqeqë zotë, dhe këm bosë familja, në dënë. Vetë la kështë është shumë mirë o katërën? Ka gjë mirë, po më thujnë që është, së dhe mas gjenia e butë, gjenia e juve, ka që shumë. Gjenia e butë? Pa. Shumë bukër. E që ty stiliri i flukëve, ka gjë najsë pëtërën, a? Mu krejtë najsë, më krejtë. Ka gjë në farë sotani, shumë u kipo. Ja da jam, besoj që jam. Me shku me zavëncu hyrejmen. Jo, s'kam qep me zavëncu kërkan. Ki që më ka me dvetja? Vetja. Okej, okay, më qënë. Sëmë pëllqenë, zavencimi, i kërkojna. Jo, në shemë me të qitë, jo, me të qitë kanarë, me hyrim, me besoj që peshëm pak ma shumë të jabë. Po dërë më nga matë, a? Jo, matë, kam qëpë i matë, edhe njerës të bukur, njerës të zëtë. Sa baga i kishme? I kam një, a më i kam univerzal, edhe më për këtë sandi matë. A marë, se shka të prishet, aja, se po më doket për dika me matë shumë. E, më ka rongë, Po një gjenire me një periud tjetës, më thoi za vogë, se ja ta shikëm në atë punë, unë pra ndaj edhe ku marrë dhe në emision, se ne nuk ka që s'ku mujtë femë në të tërko me gjithë, po kom pas e shirë, ka zëva të punë në në 6 mujorë qëtë, që thash, kom pas e marrë këtu me provu vetë dhe me këshyra, më pëmëj me gjithë njotë që kam ma shumë zë 6 mujtë, dhe me thonë, a vetën që më shkom, i pak për shumë ma gata, po kërten, edhe Shpesej që ka me gjithë. Shumë ma gatë tash, a një vjetë, dy, tri... Shumë ma gatë për përjetësesht, dhe ishtë të me thonë, se... Qa shto, se ka njerës për të kuptoj. Përjetësesht. Oke, se fulli ka një pak si me kode, ka më ne, po... Ti që kodat. Herë të avun, po më kuptan ka një. E që shto, Valerio. E se harua me cikë për vishën tem që më the po duke shumë mirë, për vishën tem për kujdes mund asetit, do më thone, pi mjek resnalë, që më kanë shku shumë kush për dinë që mjek në këtu është rejtja i hugës, feri za e shuk i jam, që cire për pëllqema shumë ty, po është anatë? Malaj, me të kalëzu drejtë, asë po është asë nalë. Që për bjek e? Jo dhe. E kam fjollin, po është neja, a këne nalë? Veq frizurën e ki shumë të mirë. Oke, okay, do në ftyra po biga në ujë, ma shumë për flokë i dole mua. Flokë shumë mirë për të rinë. Ftyra në ujë? Jo, dhe ftyra bu për dhe që seriosisht flokë shumë mirë. E përkëm që më në vëtë, pa në ndjerë që. Me ndjerë që është Valenio. Valenio, du më të abu një pytje. Por, da? Se, qëfar do me thanje ka kjo emër Valenio? Po, kështë pikë spore, unë nuk e kam emër Valenio. Se emrën e vërtit nuk përdu me thonë e erë, se përdu me erën pikë, se nuk e mërë të emrë të avalizu. Jo, ne kam emrën të ndryshe, po para 7 djetë zinë ashtë pak më shë, me shokë që të adhe në të po, po ndjerë shumë ndërëm. Më kam e Valinjo, adhe në ndëmekje në erë, se në erëne, dhe më kam e që të me thonë Valinjo, adhe. E kam me Vala, më nuk e kam Valinjo, veç e kam Nufkën, do më thonë. Nufkën e kam, do më thonë, shumë Valinjo, që më njën kejta, vëdhe. Bile, bile, shumë familjo, më njën me Valinjo, të e që kam pak më atë që su më karo shumë i pa, të shtëm. E të jemë në vërtit e ki gone? Gona. Okej, okay, gona. Vecë gona, po, se okay. Mi kanë janë atë. E në misjëm se po të bëjnë gone. Po, anje, me gë krejt po shkonë, si vëna, si gë krejt. Okej. Okay. Me gë e para është. Se ta shkë, ku menu, ta shumë si ki kështu me dokumenta guën, me u, e kështu të thirën live, me a, dhe më po në rrishë. Gona e kam, me dokumenta. Shumë mirë. Falinderit. E që shtu, po të bëjdo një pytje tash, nesër mas nesër, nëse martoshe mua, dhe në gjithë mund nëse, në sabaku të qumi, e... Pa me thonë me në gjes? Me në gjes, sabas, në ka me të fjallë për të tërë, që da... Ska lidi. Se di, ka të qëke fjallë që përdojra, a i petë në tip ka që ki qef me qitë kofën vetë, a ki qef me post atë të krevete, atë me në gjes, a... A ki qef të vetë mi prija dhe me mori iniciativën? Ti do me thonë kafe më ma qitë mu burri, apo po, në burrit? Po, që ashtu? Jo, kësha pas qefone më ja qitë burrit, se ashtu më pëlqen.
Okej, okay, pëmbëlqen. S'kam qep me pas as një burr që ai mu ma qet kafen, se kam qep burrë me kanë tamam burr, e jo, ai mu ma qit kafen. Bërë mu ma qit kafen, nëse unë jam smutop ose jam në iherë shumë në zonë. Gjene tron, po? A ma, ma shumë më pëlqen, unë mi atë qit burrët. Unë bevasuve si kështu për fizionomijë, si pak tip që, adhe në kohë gjene farë, qike rëzikshme, adhe në këpita që përgjigje respekt. Respekt për ty. A ma nuk jam aspekt. Okej, okay, bashkë. Ndashti dok në aty se unë veç se dy plus e morë të vënë. Pa drejtësi. Dy plus e morë të vënë, me prend, se pas ke probleme e tu. Jo, jo, absolut heq. A shëna e se ndjetër. Se kur të donë qa djallë, du të mi adasht edhe familjen. Në sa e dionë. Okay. E kështu, sa u flenë, zakonisht? Unë e më varet. Dëmdhejt natës, ma vënë. Ka njerë flenë 11, ka njerë 12, ka njerë një. Okay. E nëse ndodhë që e që folën në maharët, është në gjumën e e prëmu shumë, të këtëta më shtu një 3 orës për flenë heq. Një 3 orës për flenë heq? Së po mirë me televizion heq, apë dhe më pelon televizionin. Vishë me flajta? Shumë, ndër... Jo, po, për shtim gjumë, një 3 orës për mirë me televizion heq. Po është pak si herët një herë, adin me nëndu për asem. Ama për ta në në folat që e ta bëna pytin se... Se një herë pytje se përgjigje ka ta bëna merë, që dhasha të pëngon me... Vjerë me tu, kofën e qëtë, që kjo zbana pëngu, përgjigje? Jo, ajo së më pëngu. Do me thonë, nuk ka prish, për 3 uur thonë në shtu gjumë në shtim. Nëse qaj e djallë, edhe nëse e du ato, normal dush mi adasht dhe familjen, bili respekt me pas pak familjen e ti. Po më pëlqen? Qështo? Po më pëlqen? Më kallëzu të i shkollë e vjetër i. Kjetë shkolli, ki shkollë tjetës shumë. Po thua? Ju po thamë, po që ka thamë që ashtu është, pa përdo. Shkollë tjetës. Op, jo këse dokument dhe një shkrimi. Gështë tjetës. O, mo që është marë nësishme, unë në shumë herë menoj që shkollë marë nësishme që e jetë, së kitë kalume, së kitë dalë, të abedin, së i dalë. Ta kësha bu një pytje se... Se sa do me mastera, da, për këtanë, po? Kanë qëpë në ta bu. Po, mëra? Nëse një femën që e pëlqen të edhe ajo ty, nëse të kështonë le familjen për mu, a e këshelon familjen? Qërë Pamela ndërsoni me orë, ku dje punët të familja, edhe ekstreme do shumë, ma e bugra bodës, më konë që ja, ku dje në që të godvim, ja bajt edhe në s'ko shonës. Ca ke? Shumë mirë ke? Nuk ko shonës, atë nëse familja... Qa është të dohë? Familja fërës, atë dhe në para familja. Se... Femën gjonë kur dush, ama familje në gjonë. Femën gjonë kur dush, a vedin s'o dush, po në në bobi kam një, a vedin qysh. Në në bobi zvotë në vësh. Familjen, po një femën, Aja është i dopë për mu? Është shumë i dopë. Shumë. Edhe për mendimin tajmë është shumë i dopë. Edhe në të shtu mendoj se nuk ja vlinë edhe... Edhe si pikë spari edhe qajo femën... Prendë kam bo sakrifis me të rritë me të shkollu e kejta është... Po, si po bosh për femën... Ama edhe qajo femën nuk e di që është mundë të me dash një moshkull, kër aje e lem familjen e vetë, nanën, babën, por një femën... Shumë vërtet që ka mujtë me dash, se kështë tanë kër pe le nanën, unë e vetë tanë kër te le nanën, ajo më len edhe muë. Shumë vërtet, më sot le ma vonë, po, po, e ki pa tjetër që ke të mushduk. Jo, e vërtetë se... Edhe unë s'kësha mujt me dasht ati për moshkve, që e lem familjen për një femën. Që me qema sport, që kukë qështu se jenë qartë tip, ka të shumë vëtësodit, femët shumë jenë qartë, po kanë që me prish me familje, po kanë që me shqudzuna i sen. A ma më barë, kanë mujnë me prish, se nuk mujnë gjithë kanë. Jo, e vërtetë, amë të ntujnë, shumë të ntujnë, atë dinë. Pa to jam budala kinat, këtynë në femënat. Jënë prish të tretë sotit me një fjallë, me thonë një kejtë, kuptohet, po një pjesë, Se sytë jam me vatë, që mund është në qelë sytë kur delë, ti përshë e sa në të vatë. E vërtet, ama du të më bo atë në karakteri furt, më smelo me të aprish dikosh atë në mund me ndryshu për në femën. Shumë e vërtet. Se ja është likësi për mua, po kuptan. Si dhe në femën mund më ndronë atë në sistemin, unë e si thamë vetit bura, po kuptan. E të shtu, ama më beqenë se ti e shumë caritës, e ti duke është më konë tikë që zbje kërkosh e ndryshan, po fulli sinqeresht, e të shkja më beqenë shumë të ti. E të shdo? Shdo, vala. Koha kështo ka na merë mirë. Po, me shi, bereqet. Si dole me ta kenë, edhe shi. Se jëmë po, të pësëmuj me najtë një vërë në pere. Pak ma vënë, edhe hecëm sa problem, ku dushte. Ka pëtëm, më shetë i të një, ka gërmija, në ikonë malja. Po, ka jo, në malja, jo. Ta shëtëru malja, pak rëzik. Jo, se s'kam të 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 Kështë thonë, ka asfalt në ikonë. Që kështo, adon me hongra, vëqë këna përësi shëto. Oke, okay, mirë, ki se pas milion më në aftuof. Shëto vali një? Po, ma se po kjena ma abete, parujna me hongru shimin, kjo është sen i mirë. Na boft mirë. Falim dirë shumë.
Më ndjeqaf. Që ka pëtu, që ka bohat? Që shë të kalu që takimin e por me mua dhe amenan, që shumë shpet kemë më zhjela pet? Jëmë pak të pizar, shumë, ne? Nështë të i femën që bënë surpriza. Nështë të me panë që dola sëdëm të kemë, mujë me dola pet me ty. Normal. Se kam qëtë mi këqyrë se anët pak më ndryshën, e jo veç më gutë me njëherë që ato, se sa mirë më gutë shumë. Me ndaj ashto. E vërtet, është më gutë nuk bana mi më rëndë zëvnumet parën, mësë më në shumë, po du me të pikë kështë. A jam ndashta, maj preferu më për djemëve për ty, në për njerë apo alonë këtë dënë, ki alonë në për pytje? Nuk muj me thonë, kur që për ata djemët? Ju më po të pjesë për vete, atë nuk pëtë asë për asë një onë, se përmanë asë një onë me emë. A më kuptan? Po si jam kaj përmene asë onë? Asë onë si jam kaj përmene. Oke. Amo, ndoshtë asë ata djemë, nuk i njoni mirë që janë ato, se ndoshtë ato janë tipa ndryshe, kordel, janë ndryshe. Po e vërtit, oke, më me dhëmë ndryshe. Se dhe ato nashti mu dikur s'monet më mjoftë. Se dhe janë pak tip interesant, do në adin. E vërtit është. Kur zhjo më skopsh, bëllit e interesant tje ekstremë shumë. Po. Kam qef, ashton po qenë, adin. Po. Shto? Shumë mirë ko ka këto, a? Këtë më darë. Ju zakonë nëshë bëqim pak venet që jam qeta, që më nëshë bëni më abet mirë, abden. Se ku ko shumë zhurëm, shumë muzika, si vjet e rene, mëse mujtë mu kuptu me zvetja, aja është... Shumë muzika, për zhurëma... Shumë e vërteta, për dhenë... Ata mu më pengojnë shumë ato sene... Së një kam shumë dhe havera, do shukë që më tirë, do venë të zhurëm shumë... Ta ma thë nuk vija, dhe mëse më therën e aty... Jene pra më laf, mu abet, shkurëm dhe këmë ka qetë, në i kafeteria, dhe nëse restoran qetë... Shukur që ku jem sash... I qojmë halët, i kojmë derdhët, edhe qashtë. Kështu a i tip që del ma shumë natën, apo ditën? Po me kalëzu drejtë kone fundit heq. Jo. As ditën, as natën, po... Këmë dojë ma shumë... Në pragë më romje, së dhe në... Pak po të rru, së beqenë tjere. Kështu a i tu bashën të Ferizaja, po në i qatë? Bashë Ferizaja, mi ujë Ferizaja në të vlesët gërvolla, logje ma mollën Ferizaja që të jam. E përshëndes, bële ma ullën tem. A ki dojë shumë për Rizaj? Jo, shumë, ama sërë që si jëmë kanë për Rizaj, jëmë kanë. Jëmë kanë ka njerë me shohë që kanë pi kafe. Okej, super. Në qëto? E të jarë ma shumë Prishtinë, se kër e ndrëmë Prishtinë, ka shko ma shumë, ma jarë shko në Rizaj, kine e qëta tjetë dhe preferu ma. Më në rrimë ma shumë t'in Prishtinë. Po? Qëto? Okej. Jo, e mund për që janë Prishtinë nëse dete, është adenë? Dete? Pak është një sejë më Prishtinë atë që kërët qëtetë, i kodë lësene, a pak ma enë për lësene, pak ma dejtë, ma e modë, përdo me thonë edhe, që ju kështu mulla. Qika që? Qështo? Qështo, edhe? Prizura mirë për të renë, shumë. Edhe ty, edhe të renë i e katë po. Falinderit. Cëllën frut i kitë preferum të e kështë? Cëllën frut i kitë preferum që a ma shumë që i ki mara? Fruta, si kam problem, kitë mirë jam frutat. Okej. Prej pijev, gjoz karot. Okej, se tesë përmëvejt për përgjishë në vetë, do në pijë fruta, mos shumë se ti preferoj mollat. Mollat? Po se edhe koha pak e mollat. Qa jo, zakonisht mollat, i ho ka dy këtën të mire, se ato kanë që vjen hongrat të mire në atë laktin, se i diktojnë syrë në mollat e mire. Pëse mësë të mjërë në këni njësë me një, së të janë të mjërë zakonisht ka dyja. A ma që ka patë këto me folë për molla, s'kena molla? Jo, për fruta kemë të folë, molla... Po, na i se dhe fruta për molla. Fruta. Ju botë mirë. Falinderë, zemër. O, falinderë që. E keni hargju kohën e ju i për... Kretu ma, o zemër. E mu zëllëzat nëse puthi këtonë, se këtonë e puthi se është njeri mirë shumë edhe që mëjë shumë. A ty për puthi të puthi tjetër kënë edhe dje për që ka bëtë puthi. Do më thonë e kam qëtë. Mu më më puthi është pak si herët, Valerio. Normal e dje, se të muca më herë pak e më është qëmë kësha që më ngucë, e vërti. E që shto? Pa që Valerio më ngucë njerëzë. E di? Pa që për më ngucë. Valinjo, a ka lutë mirë të kemë shumë? Ekstra mirë. A ka qenë ushqimi mirë? Shumë mirë, përndrej edhe rëtë të petrolin, për këtë mikritje, super të shokën. Po, është dane e knaqë? Shumë.
Shumë mirë. Ty atë pëlqej takimi jonë se? Vetë pak më ka lënë truni. Ka folë shumë. Ka folë shumë, kështu i thonë, o, ka dalë, bre. Po shumë salove shumë. Na e falimderojmë Renalual Tahiri, pompën e lindinit në daljet Prishtinës mbrukë për Perizaj, që na ka sponsoru këtë takim për juve, për këtë ushqim të mrekullueshëm, për gjithë shërbimet që na i ka dhënë. Kështu që po shohim çka po na thonë studio. Faleminderit. Faleminderit.